Bashkia e Fusharsit, si përfaqja së cilës është tërsisht e pëlluzuar, synon që të zhvilloj turizmin elitar. Teksa udhëton në drejtim të qytetit, me rrugë gjarpëruese, sheh kudo vetëm pyjet e larta dhe bimësi. Numri i popullsisë është i ulët, ndërsa në dimër, disa rrugë rurale bullohen nga dëbora. Projektin ambicios për shëndërimin e Fusharsit në një zonë me turizëm të zhvilluar, na e tregon bashkiaku i qytetit, Hilcuri. Një fshat turistik është ajo çka është menduar nga autoritetet lokale. Në vizioni i bashkisë Fusharësit, ose si amenojmë na në të armen, që ne kena mundësi me bëjmë fshata turistike. Pra të kalojmë nga bujtinat, që të rrisim kapacitetet, sepse nuk përballohen me bujtina turistat. Aty ka kapacitetet pa fund, po është pjesa lobimit tonë sa mund të rrisim investitor për me investu, ka edhe turizmin me, do më thonë, aty është një malë që mojnë shumë pjesa dimrit të borë, sepse nuk është aksesush me ma. Thotë se turistat jap dyfishuar, ndërsa ka edhe rezident të huaj që kanë zgjedhur të jetojnë dhe të punojnë në Fusharës. Turistat janë dyfishu, na kena edhe rezident të falë industrisë që kena, sot në bashkinë e Fusharësit ka 110 emigrant që kanë ardhë në bashkinë e Fusharësit, prej shteteve të ndryshme botës, dhe ato punojnë me 2-3 fabrika, janë rezident Fusharës, dhe i na i kena mirëprit si komunitet, kështu që vazhdojnë rritet numri i popullsisë, sa është e vërtet ajo cenzus e ullë, të është u rritë, dhe kjo është lajmi mirë. Fusharësi, për shkak të natyrës që e karakterizon, po preferohet gjithnjë më shumë nga turistë vendas dhe të huaj. Njësinë administrative qafë mali. Po, zona Lehtis. Kjo pikë është turistike dhe paraqet procesin ekonomik për pjesën eolike, sepse shpejtësia e erës është shumë e madhe dhe për ta kena me zgjidhë këtë pikë, duke pa edhe peizazhin, duke pa edhe pjesën e sistemit që do instalohet, sepse këtu është një total energjia, ka pa studimin dhe i ka dalë me sukses. Kjo klim i tërheq vetë edhe turistat shqiptarë, le ma turistat e bashkimit Europian edhe në përbot që ato e përcjenë shumë. Projektet nuk do të ndalen vetëm në turizm, por edhe në infrastruktur dhe shëndetësi. Po, mjekët dhe japin shërbim jashtëzonisht të mirë. Në bashkinë në qendër, sidomos është shërbimi perfekt në mundësitë që ka bashkia Fusharësit. Kuptove? Kurse në periferi, në njësitë administrative, ka mjekë, me pakicë janë mjekë, po ka, janë disa mjekë të organizumë dhe japin shërbim. Si një bashkiak që përfaqëson koalicionin Bashk Fitojmë, duket se ndryshe nga të tjerët, ai është ngritur mbi ndasitë politikës. Gjenerosin ta falenderoj, edhe qeveria shqiptare ka marrë, i ka shtu investimin në bashkinë e Fusharësit, paktën nga fondi i zhvillimit që kena bërë disa pallate, kena të shtruam, ku pjesa e zhvillimit është pjesë e juna, pjesë që aksesojmë shumë. Bashkiaku i Fusharësit i qëndron besnik ides për të ndihmuar në akomodimin e refugjatëve që pritet të vinë në gjadër nga marrëveshja e qeverisë shqiptare me atë italiane. Vështira ka qenë e madhe për me i strehu. Kjo lidhet me aspektin njërzor, brava ka dhe pjesën e faturës që një mënë komunitetin. Unë besoj në ata kërkesë dhe besoj gjithë mund që jo vetëm Afganë, po emigracionin tonë bodhën do të ketë një edin problem. Në bashkinë e Fusharësit, duke unis nga klima, nga mundësit, sepse ato nuk akomodohen për hotele, po nga disa faktor natural të cilët janë, menoj që janë shumë të trajtojmë ato, sukur nga kanë trajtu ne, kur kanë në emigracion një ashtë, shtrija geografie, tëra mundësit i kena. Unë menoj që edhe janë tëna dhe të mundësive për krejimin e kampëve.